mues të televizionit klan një përshëndes ju të zëndjeki motin për ditën e nesërme në vëndin ton dhe kontinentin Europian. Si pas me të oval, pjesa me madhe kontinentit Europian dhe të karakterizohet nga masat ajrore të qëndrueshme ku mot me djel dhe të jetë dominant. Her pasere dhe të ketë edhe temperaturat e larta kryesisht në Europën jugore. Ndryshe dhe të jetë situata përkatësisht në gatishëllin Iberik në Europën e lindore, rajunin e Baltikus si dhe në vëndet Skandinave, ku dhe të ketë mot me reshje shiu. Tani punjo me situatën meteorologike në vëndin tonë për ditën e nesërme. Si pas me të oval, Shqipëria dhe të karakterizohet sërish nga një mot me djel si dhe temperaturat e larta. Her pasere dhe të kemi një theksim të vrenësirave më së shumëti prezente në zonat për gjatë kufirit indor. Ky stabilitet i atmosferës dhe në shëshëroj edhe gjatë natës. Ndërko, temperaturat e ajrit dhe të rrita në mëngjes edhe në mes dit, o duke regjistruar vlerë minimale 11 gradë Celsius në Ersek, ndërsa maksimumi në mes dit 35 gradë Celsius në ultësirën përëndimore. Era do fry mesatare me një shpejtësi 30 km në orë, në drejtimin kryesisht jug përëndimor dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të kryohet dalgëzimi treballë.